qarku ynë tashmë identifikohet si një destinacion i mirëfillt turistik, dhe kjo falë vlerave të larmishme turistike që ka ky qark, vlerat të cilat janë shpërndarë në gjithë qarkun, në gjithë rajonin e Elbasanit, janë rreth 100 destinacione të trashëgimisë historiko-kulturore, që kjo është shumë e rëndësishme, janë rreth 80 monumente të natyrës, 37 lloje të kostumeve popullore, me një shumëllëshmëri folklorike, duhet të thojë unë, dhe sigurisht dhe prodhimet bio, që janë nga më të kërkuara në kohën e sotme, pikërisht në qarkun tonë. Por, kryesoria është mikpritja, mikpritja tradicionale, që bën këtë qark kaq tërheqës. Pikërisht kemi pritje për bëndë një destinacion të rëndësishëm për turistët, vëndët dhe të huaj, duke ndikuar shumë në zhvillimin e këti sektori që është në shumë rëndësi, jo vetëm rajonale, po edhe kombëtare. Shqipëria është padyshim një vend që në gjirin e vet mbart pasuri të mëdha natyrore. Zoti ka dashur që Shqipëria të jetë një vend i tillë, një vend që në 28.000 km katror të ketë pasuri që do të mëngjepsin dhe do të punin për vete çdo kënd që merret me art apo që adhuron të bukurën. Shpërndarja gjeografike e këtyre pasurive është pothuajse homogjene. Dhe nëse diku mungon një vepër e natyrës, gjendet një vepër e paraardhës tibetane. E pa u zgjatur shumë tek këto perla, dua të përshkruaj njërin prej tyre. Ndoshta kryeperlën, ajo është Ujvara e Sotirës. Ujvara gjendet në rrëz të malit të Tomorit, rreth një orë gjysmë larg fshatit Sotir në rrethin e Gramshit. Ndërsa vetë ky fshat është 17 km nga qyteti i Gramshit. Fshati Sotir ka rreth 35 familje që jetojnë aty. Ekonomia e banorëve të këtij fshati është vlektoria dhe bujësia, dhe pas viteve 90 edhe emigracioni. Kushtet e vështira të jetesës, mungesa e infrastrukturës dhe largësia nga qyteti ka bërë që shumë banorë të braktisin fshatin dhe të lënë pas shtëpitë heshtura të pushtuara nga shkure. Por ky fshat ka një pasuri të çmuar. Ka ujvarën që përveç se një bukuri natyrore, ka edhe legjendën e vet. Ndërsa ujvara ka qenë diku atje më lart, ka qenë si prua aty që vinin shtilçin grata asaj zone, shtilçin lanin rrobe, lanin leqar, që kishin për lart. Pastaj në befasi që thonë e tregojnë atë, e tërhoqja atë leshin edhe humbi ujin ati. Kura pastaj vajtën të ujvara dha shenjen që i kishtë nëzirë leshin që ja u tërhoqja atje në kodër, kishtë danë në ujvarë. Në tavti, të këtë si që shikim, jemi në shumë se 175 morës, në mështë 150 vjetë, në temi, në gjithë alpinizëm nga Vlora. Besoj se pra kalën buku, i arritëm qëllimit. Qëllimi në ishte thjesht evidentimi i këtyre bukurive natyrore që ne kemi, bukurive natyrore të kësa treve. Por ne në fakt si ekip është era 3 që vim këtu, po besoj për pjesë më të madhe këtu është era parë. Në këtë aktivitet, këtë aktivitet drejtohet nga ekipi alpinizmit, si gjithmonë shoqata drejtohet për ekipit alpinizmit, dhe në të gjitha aspektin e kemi arritë të shumit. E haruar me smalesh, me historinë mijë vjeçare, kulturën e veçantë dhe bukuritë natyrore të saj, rreth 2 orë larg me makinë nga qyteti i Gramshit, ndodhet një ndër zonat më të bukura të Elbasanit. Kjo është Grabova, fshati ku gërshetohet kultura e një komuniteti tjetër etnik dhe bashkëtesa në harmoni me qindra vjet e njeriut me natyrën. Grabova ndahet në 2 vend banime, Grabova e poshtme e banuar nga popullsi muslimane dhe Grabova e sipërme e banuar nga popullsi vlehe. Qytetërimi në Grabov ka lindur shumë herët,
Në mesjet, ajo ka qenë një ndër qendrat më të banuara me rreth 12.000 shtëpi dhe 30.000 banorë. Nga ky qytetërim, sot kanë mbetur disa gjurmë të cilat për fat të keq duket se nuk do të kenë jetë gjatësi, pasi ato po shkojnë drejt rënimit. Grabova ka patur 9 tura burin form harku, po kjo ka qenë e veçanta, ka qenë e këmbanore nga poshtë dhe ka një histori të tillë që me qenë se ka qenë një rrugë ku kalonin karvanet, logaritet ishin bërë që në qovë se kambana do binte poshtë urës, atere karvanet nuk do kalonin bi urës, se në të kundërt do të binin poshtë. Edhe kjo urë ka qenë monument kulture dhe nga vitet 1990, sot është abandonuar nga shteti, pra nuk tregohet asnjë kujdes për të, vetë banorët e kanë restauruar dhe janë përpjekur ta mbajnë në këtë gjendje që është edhe sot. Shpresojmë që në të ardhmen bëjmë diçka edhe për urën që ekziston, por edhe për urat e tjera të cilat janë të dëmtuara. Janë disa kisha të vjetra, urat e rrugës së Kratja, pyjet e jashtëzakonshme, si dhe mikpritja dhe kuzhina e zonës, që përbëjnë potencial për zhvillimin e turizmit. Grabova është pas zonë turistike qyshë me sistemin socialist. Edhe në fakt në ato kohë bërë shumë, Grabova atëre kishe dy rrugë të cilat mund të vjenë në Grabovishtre, nga Teqa e Dushku, që ishte një rrugë shumë e bukur, ku përshkoj e pyje të tëra si edhe Liqeni, dhe një rrugë që vinte nga Shënë Premte, se nga Lenia. Neve ju përgjigjëm nismës atëre, që thanë që kush ka dëshirë të investoj për turizm malor, duhet të investoj, sepse i kemi shpallur dhe zonat ku njerëzit mund të investojnë. Unë me që kësha origjin nga Grabova, thashtë investoj për turizm malor, dhe investova, punova me agjensit turistike, aventureske, suedeze, italiane, greke, kam sjell turista që i mbaja nga 7 ditë, ngjisin malet e Grabovës, shikonin monumentet e kulturës, ishe Grabova, si edhe monumentet naturale, edhe më pas u lidha me aventurierët e tjerë që vinin motora, si edhe me makina. Por që gjatë gjithë kohës një pengesë për mua ka qenë rruga e cila vërtet e ka shpallur zonë turistike Grabovën e komunës së Lenie, Gramsh, por që 20 vjet s'kan bërë asgjë për rrugën. Bile sot është gjendje shumë të keqe se sa e kemi patur më përpara. Unë përfitoj nga rasti të përgëzoj grupin alpin të alpinistëve të Elbasanit, të cilët kanë marrë një tronfe, një nismë të eksplorojnë të gjithë vendet turistike malore të qarkut të Elbasanit dhe ka marrë vesh që ata kanë vajtur në për të gjithë zonat e tjera dhe më në fund shpend dëshirin për të ardhur në Grabov, i përgëzoj sepse nismë e tyre është një kontribut në të gjitha drejtime, jo vetëm për turizm malor, por edhe për anët e tjera të cilat mund të ndihmojnë këtë zonë. Mali i Shevenikut është pjesë e parkut kombëtar Shevenik Jablanic, me sipërfaqe 33.000 hektarë. I shpallur park kombëtar më 6 qershor të vitit 2002. Ky park administrohet nga Drejtoria e Pyjeve të Rrethit të Librashtit. Ka lartësi deri në 2200 meter, parku është vend strehim për Ariun e Murrën dhe vinë e egër në Shqipëri, si në shquhet për florën e pasur të Ahut dhe të Dushkut. Nga majat e larta, që për më shumë se gjysmë viti janë të mbuluara nga bora, rrjedhin përrej në ujë të freskët, të cilët japin jeshi breslënëse udhëtimit ton në këtë mal. Dhe ne jemi një grupë 20 veta nga kjo shoqatë, erdhëm për të ngjitur marrën e kësajt. Gjitja shkoj shumë mirë, me gjithse kishin disa të papritur, pasi se mendojnë që kishe ka shumë borë, por gjitja ishe sukseshme. Gjinari, një
fshati përcaktuar si një nga zonat turistike më të bukura të Elbasanit. Njëkohësisht, një qendër komune në rrethin e Elbasanit, 25 km larg qytetit, është shndërruar në një destinacion turistik, ku elbasanasit gjenë prehjen duke u larguar nga ndotja, stresi dhe aktiviteti i zhurmshëm i një qyteti. Por jo vetëm elbasanasit, por edhe turistë vendas, nga Tirana, Durrësi dhe mjaft turistë të huaj. Kjo zonë me pishat e larta dhe me lartësinë e Bukanikut përbën një dëshirë më vete për ta frekuentuar. Liqenet e vogla, uji i bekuar dhe dëbora përbën më tepër se një zonë turistike. Kjo përbën edhe të fshetën që tërheq turizmin, aq të dëshiruar për banorët, pasi kjo do të thot pasurim dhe komoditet. Është një pikë malore në rrethin e Elbasanit, e cila ndodhet në krahinën e Shpatit. Mbi Gjinar ngrihen shpatet të tjera që arrin një lartësi prej 1800 metrash. Kjo është një zonë klimaterike dhe gjithashtu e përshtatshme për ushtrimin e sportit të skive, ekskursioneve e të tjera. Marcel Çoçoli që do drejtojnë Marcel Çoçoli, Marcelo Smallari. Ka drejt. Atëherë, po themi, Marcelo Smallari është në fund. Kuptohet ai s'do leja si njëri tjetër mbas atij, me gjithë Petritin. Përpara janë vetë me Bardhin dhe me profesor Filipin. Mes janë vetë. Po përpara s'dua, përpara nuk, përpara me mos tentoj dalja askush. Këtë edhe përsërisë për herë, no? Sa herë që kemi ngjitjen. Tani t'ju tregoj itinerarin. Do marrim këtë rrugë, domethënë, është pothuajse rrugës deri kur ngjitemi lart në pjesën e qafës. Është rrugë, nuk është se ka çu shtigjet të ngushta. Atje pastaj do ndahemi në dy grupe. Një grup që do tentoj majën, do shkoj ke maja. Për herë parë po e bëjmë të nuk është ai maj të zgjuar, por nuk e dim domosë si është tegu atje. Sa metra? Dërsa pjesa tjetër, po prap po rrugës, do zbresi dhe funar, në Mollagjesh. Në Mollagjesh tani është një lokal ku do ham drekë. Mbas drekë do vim prapë tu. Kthimi mbrapa. Komuna e Funarit ka rreth 3200 banorë, të cilët kanë si degë kryesore të ekonomisë, lektorinë dhe bujqësinë. Tereni është kryesisht malor dhe në dimër mbulohet nga bëra, duke vështirësuar jetesën e këtyre banorëve. Kohët e fundit, edhe në këtë komunë, është investuar në rikonstruksionin e disa rrugëve, të cilat do të shkurtojnë distancën e banorëve me tregun dhe qytetin. Do t'i japë mundësi zonës të kthehet në një destinacion turistik, ku përveç natyrës mahnitëse, është dhe kuzhina tradicionale e zonës. Këtu jemi në malin e Korës, në zonën e Funarit në Mollagjeshin. Qëllimi i këtij aktiviteti është promovimi i vlerave turistike të kësaj zone. Në kuadër të asaj që neve kemi thënë shpesh
që në kuadër të nxjerrjes në pat vlera turistike të Tremës sonte pas. Sot jemi në majën e Korçës rreth 1500 metra. Kjo nuk është një lartësi thuash alpinistike, por ngjitja nga e filluam është mbi 700 metra nivel. Dhe për një pjesë këtu që kanë ardhur sot për herë të parë, kjo është goxha arritje. Por nuk është vetëm thjesht ana sportive, mbas kësaj neve kemi përgatitur edhe një kuzhinë ose kulinari, do thotë, duke provuar ushqimin e zonës, një lokal të zonës, Tura Mullaqesh. Kjo i shërben në shumë njofjeve dhe edhe traditeve të zonës. Zonat të cilat paraqet potencial të mirë për zhvillimin e turizmit malor. Kjo zonë e ndodhur jo shumë larg Elbasanit, njihet veçanërisht për bukuritë e saj malore, kreshtat e buta të kodrave dhe pyjet e shkurave që krijojnë peizazhe të maniqme dhe tërheqëse për vizitorët. Dhe ishtë shtëpia muzeje familjes Bahovi, familje kjo patriotike dhe atetare me kontribut të mëdha në luftën nacional çlirimtare. Gatimet e zonës dhe produktet kujtësore janë një arsye më shumë pse duhet vizituar Labinot i Mal. Një nga potencialet të konsiderueshme në qarkun tonë është turizmi malor, një qark me bukuri të rralla natyrore të shpërndara përfuqëse në të gjithë territorin e qarkut të Elbasanit. Dhe pikërisht ky turizëm është zhvillimi i turizmit është një nga prioritetet tona kryesore për një turizëm rajonal sa më të zhvilluar dhe më të qëndrueshëm. Në këtë aspekt, Këshilli i Qarkut në bashkëpunim me aktorët e tjerë rajonal punon në mënyrë intensive, pikërisht për promovimin dhe zhvillimin e vlerave turistike të rajonit tonë, që nga investimet në infrastrukturën në tërsi dhe deri tek përgatitja dhe publikimi i shumë produkteve turistike për ta bërë qarkun tonë, turizmi malor, për ta bërë sa më atraktiv në radhë parë për investitorët dhe më pas për turistët e huaj dhe vendas. Edhe Fushtudën është një ndër zonat më të bukura që ka qarku i Elbasanit, e pozicionuar në rrethin e Librazhdit, në skajnë veri lindor të tij. Kjo zonë njihet për sipërfaqen e sheshtë dhe të bukur me emrin Fushtudën,
e rrethuar nga pyjet e mëdha të parkut kombëtar të Shebenikut dhe me një liqen manitës në pjesën e sipërme të saj, Fushtutna gjithashtu është projektuar si një vend me të ardhme për zhvillimin e turizmit malor. Është sërish ekipi alpinizmit në Elbasan, që në turin e vet, për të njohur gjithë bukuritë e qarkut, ka eksploruar edhe këtë zonë. Dhe të gjitha këto bukuri dhe shumë të tjera të trajtuar më sipër, do të bënin krenar kryetarin e Këshillit të Qarkut të Elbasanit, Zotin Isaj. Qarku ynë ka shumë zëra, me vlerat jashtëzakonshme. Unë këtu mund përmend zonën e Shpatit, në zonë e cila është e vizitueshme gjatë gjithë vitit, duke favorizuar këtu turizmin e bardhë, pra borën. Dhe mund të them që në Bukonik është një projekt, një pistë skish, pasi atje bora qëndron për një kohë relativisht të gjatë. Mund të them që isa infrastruktura dhe në Gjinar rruga ka mbaruar, po bëhet projekti tani i rrugës nga Gjinari në Bukonik dhe nga Gjinari në Zavalin. Ligjat e i Drajt është një nga qendrat hidrotermale më të rëndësishme në Shqipëri, me funksion të jashtëzakonshëm kurativ dhe shkodës. Bishegu, në Elbasanës e kemi një shumë tjilë me figën turistike të Bishegu, që ka realizohet nga një natyre bugur, ajri pasër, ujë freskët. Sa për kemi mbaruar projektin e rrugës nga rruga nacionale në Bishek, dhe shumë shpet, dhe nga bidit tjetër, në besegu do të gjemë dhe financimin e nevojqen për këtë rrugë. Kodra Krasës, tashmë është në përfundim rruga, që të qonë dhe lartë të Kodra Krasës. Shadi Qerret, atë që përbënda në Sibë me visitorët francesë, përmbaron projekti rrugës 7 km nga rruga nacionale dhe në Shadi Qerret. Zona Dumres, në zonë shumë rëndësishme dhe në zonë të ndretëm, investimet kanë qenë të jashtë zakonçme në infrastrukturë, shumë shpet të tjetë Dumreja dhe tjetë e asfaltuar. Zona Funari, ka filluar, besoj dhe ju jeni në DNI të investimit që do bëhet për rrugën që të qonë të kliqenet e Funari. Zona Stërblevës, gjithashtu, është në përfundimit sipër rruga nga Librazhdi në Stërblevë. Për të vazhduar më te në parkun kombëtar të Shebenikut, e cila është një zonë në tërmënd me pyje të larta, me një bukuri të jashtëzakonshme, besoj një të bukurit në të mundat të vëndit tonë, në vendet të qargut tonë. Si shtash dhe mësibën, gjitha të destinacione janë bërë ndërhyrje, dhe po bërë ndërhyrje. Këtu në qargë po mbyllën shumë projekte, ato që ne nga kanë kërkuar kryetarët e komuna, dhe shumë e nëndësishmë pikërish këtë bashkëpunim, dhe unë dje mirë që ka një interesim të vazhdushëm nga komunat pikërish për investimet në qargun tonë në komunën e ty. Të gjitha këto bukuri janë eksploruar nga ekipi alpinizmit, turizmit malor dhe skive në qytetin e Elbasanit. E mbyllim këtë reportazh mbi bukuritë e qarkut të Elbasanit, duke shpresuar se në një të ardhme të afërt, institucionet do të vënë dorë për të bërë të mundur që këto vende të bëhen të vizitueshme nga turistë vendas e të huaj. Kur këndon birbili fushës, kur fryn e roza e mali, edhe qarku është i skuqur, tua lullet më për fusha, në mënqes kur jam not me vesa, do qa te barda të qu pësa, vete me vrap gjëti preka, por nga gjitha to më para, dua më shumë, Shqipërina, që të peje puna më para, edhe për jetët të ketë lirina, por nga gjitha to më para, dua më shumë, Shqipërina,
Hey!